Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krashnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtesia në Kosovë. Në vargun e kritikave për monopolin e tregun e homologimit të veturave, qeveria e Kosovës ka vazhduar avazin e vjetër të mosrregullimit të tregut dhe krijimin të mundësive ligjore që monopolet në homologim të vazhdojnë, ndërsa konsumatorët të paguajnë çmimet të cilat përcaktohen nga ministria e jo nga çmimi i tregut. Ardha e palekajt në krye të Ministrisë së Infrastrukturës ka sjellë një udhëzim administrativ të ri, i cili tenton ta bartë kompetencën e kryerjes së atesteve të makinave nga Fakulteti i Inxhinierisë tek një kompani private. Fjala është për rastet kur qytetarët dëshirojnë të ngjyrosin, modifikojnë apo ndrojnë motorët e makinave. Deri më tani, këtë përgjegjësi e kishte Fakulteti i Inxhinierisë. Por, tash tutje atë punë do e bëj kompania autorizuar për homologim Eurolag. Ky nuk është zhvillimi i vetëm sa i përket homologimit. Dilemat për veprimet e Ministrisë janë ngritur edhe nga Autoriteti i Konkurrencës, të cilët kanë filluar të shohin këtë veprim të Ministrisë si tentativë për të zgjeruar monopolin e kontrollimit teknik dhe përcaktimit arbitrate të çmimeve për kompanitë të cilat autorizohen nga Ministria për të kryer kontrolle teknike. Në vitin 2009, Ministria e Transportit i kishte dhënë autorizim kompanisë Eurolab për kryen e homologimit të veturave dhe kontrollin e parë teknik të veturës. Përveç autorizimit, Ministria e Transportit të udhëhequr nga Fatmi Limaj i kishte garantuar kësaj kompanie monopolin 10 vjeçar në këtë veprimtari. Gjatë këtyre viteve, sipas hulumtimit të Institutit GAP, qytetarët kanë paguar më shtrejt se sa vendet e rajonit për të njëjtin shërbim. Kur u mendua se historia e monopolit në homologim po i vinte fundi, Autoriteti i Konkurrencës ka ngritur shqetësime se udhëzimi i ri administrativ është vazhdim i monopolit në homologim të automjeteve, por kësaj radhe me marifet në bazë të ligjit dhe udhëzimit administrativ, por në kundërshtim me ligjin për konkurrencën. Në tërë këtë situatë, palekaj ministri i cili është në krye të Ministrisë së Infrastrukturës ka vendosur të heshtë dhe të mos japë përgjigjen e pyetjet nëse vendimet e tij janë në kundërshtim me ligjin për konkurrencën, e po ashtu nëse qytetarëve të vendit do u garantohet një monopol i ri dhe i shtrejtë në homologimin e makinave. Zëtënima, na e falë veç pak zëtënima ka shumë shkurt. Zëtënima, mund ishme na folë pak lutem për udhëzimin administrativ për homologim të automjetëve, i cili është i kundërligjshëm sipas të Autoritetit të Konkurrencës. Çfarë delegaj? Për disa javë rresht, qytetarët e vendit të cilët dëshirojnë të riparojnë ose ndërrojnë gjërat në makinat e tyre, janë vënë para një situate të paqartë ligjore dhe mungese të informacionit. Fjala është për rastet kur qytetarët dëshirojnë të ndërrojnë ngjyrën, motorin ose kryejnë modifikime në makinat e tyre. Sipas praktikës së deritanishme, çdo kush që ka kryer këto modifikime është dashur që të njëjtat t'i certifikojë ose t'i kontrollojë teknikisht në Fakultetin Teknik të Universitetit të Prishtinës, ajo që është quajtur atest. Certifikata e këtij fakulteti ka shërbyer si dëshmi për të regjistruar makinën. Ardha e qeverisë së re dhe ministrit të ri të infrastrukturës ka sjellë me vete edhe një paqartësi në këtë drejtim. Qytetarët që janë pajisur me certifikata nga fakulteti kanë pranuar lajmin në qendrat e regjistrimit se këto certifikata nuk do njihen për shkak të një udhëzimi të ri administrativ të nxjerrë nga Ministria e Palekajt. Të dhënat tregojnë se rreth 1800 certifikata të lëshuara gjatë vitit 2018 mund të kenë probleme që të njihen nga autoritetet, edhe përkundër faktit që qytetarët kanë paguar për to. Hulumtimi ynë nxjerr në pak kundërthëniet në mes Agjencionit të Konkurrencës dhe Ministrisë së Infrastrukturës, në zgjidhjen e dilemës nëse homologimi duhet të bartë tek një kompani private e cila mund të ketë edhe monopol në këtë drejtim. Dilemat dhe kundërthëniet më të mëdha janë krijuar pasi fakulteti u njoftua se nuk ka të drejtë të kryej më atestet. Pra, fakulteti bazuar në këtë marrëveshje të mirëkuptimit edhe bazuar në vendimin për autorizim nga Ministria e Infrastrukturës, punon me atestimin e automjeteve, që ka të bëjë me ndryshimet që personat fizik ose juridik bëjnë në automjet pas prodhimit. Të fillu pe ndrimit ngjyrës, ndrimit motorit, përshtatjes automjetit për persona me aftësitë kufizuara, përshtatjes automjetit për trajnim të shoferëve të ri e tjerë, gjitha këto shërbime me autorizim deri sot i kryen Fakulteti i Inxhinierisë Mekanike, përkatësisht Instituti i fakultetit.
Po tash pse pranohet? Problemi është nuk po pranohen pejt martës, palët kanë filluar na thirrin në telefon që kam marrë shërbimin te ju, kam shku me regjistru automjetin, po nuk po më thonë që certifikata lëshume nga fakulteti, përkatësisht nga Universiteti i Prishtinës, nuk pranohet se fakulteti i ka skadu licenca. Ashtu palët shprehen, edhe unë kam marrë shërbimin, unë kam pague juve, edhe ju më keni mashtru, apo kemi fjalë të ndryshme të cilat na thuhen në telefon, kemi palë që vinë edhe në zyret tona këtu, po prapse kur bisedohet katër sy, ma ndryshe po sqarohet situata, po në telefon me të vërtet kemi edhe fymje, kemi edhe shamje, që për mendimin tam nuk i meritojmë ne, për shkak se ne nuk kemi kurfar vendimi nga Ministria e Infrastrukturës që duhet ta ndërprejmë këtë veprimtari. Paqartësitë kanë vazhduar edhe tek qytetarët e vendit apo konsumatorët final, të cilët në baza javore kanë kërkuar certifikata të atesteve. Kur ekipi ynë ka vizituar qendrën ku kryeshin këto testime, 10 qytetarë ishin duke pritur në radhë, pa e ditur se Ministria kishte ndaluar lëshimin e këtyre certifikatave. Vjen keq, një mund të them këtu publikisht, që kjo ndërprerje është e paligjshme, i vjen era korrupsion e shkatërueshëm. Po koha dhe t'i dëshmoj gjitha. Në kom bo fakultetin, këtë certifikatën të fakultetit, ku ju më shku më regjistru, nuk e kanë pranu. Jo të fakultetit s'pranu. A nena nuk mujnë mi bo, jena metna që është neutral. Sa pare ke pagu? Unë kom pagu 120 euro, 125 euro, ndryshim. Faktikisht tash na morëm vesh një konfirmim që të kështë ndalueshme kjo dhe pa informat ma të tjeshme. Unë e mora si dëshmi që kesh këto me krye këtë obligim, por ma tutje nuk di dhe po besoj që nashta si dëshmi ma pranon policia këtë vendim të ministrisë. Ardhja e ministrit të ri në kryet e Ministrisë së Infrastrukturës ka sjellë një vendim të ri, me të cilën synohet që punët e kryera deri më tani nga Universiteti i Prishtinës të kontraktohen tek një kompani private. Dilemat dhe kundërthënjet më të mëdha janë krijuar pasi që qytetarët e pajisur me certifikata janë kthyer mbrapsht, me që nuk ju është njohur certifikata. Ata që kanë paguar i kanë kërkuar llogari menaxhmentit të Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike për mos njohjen e certifikatave. Fakulteti thotë se s'ka qenë dijeni se pse qytetarëve nuk po u njihen këto certifikate. Në fillim mi është thonë vetëm të shtunës kaluar, do të thotë 30 marsit. Pastaj kanë fillu me u paraqit palë edhe një javë më përpara. Do të thonë përgjithësi kemi të bëjmë me palë që ankohen me certifikata që janë shuar në vitin 2018. 1800 palë mund të kenë problem. Mund të kenë problem 1800 palë. E këto me i kthy në kosto kanë një kosto të lartë. Mundën me pas kosto 150.000 dhe 200.000 euro. Ekipi i Drejtesia në Kosovë ka biseduar me këshilltaren e ministrit pa lekaj, Esed Berisha. Ai thotë se veprimet e kësaj ministrie janë konform ligjit. Në atë letër thuhet që këtë punë, këtë veprimtari që e ka kryer fakulteti, e kryen subjekti i autorizuar, që është Eurolabi. Do të thonë Eurolabi tashmë deri tash e ka pas një monopol në homologim, tash nëse mund të themi kushtimisht jo është trashur me këto që i ka marrën prej fakultetit teknik. Pse u dash me ndodhë kjo? Ligji për automjete, i cili ka hyrë vitin e kaluar në fuqi, kur nuk ishte në pushtet qeveria Haradina dhe as ministri Lekaj, kanë nxjerrë një ligj për automjete, me cilin është parapar që homologimi të jetë i pandar. Do të thotë nuk ekziston termi atest në ligjin për automjete, por vetëm është homologimi individual i tipit dhe i llojit të mjetit. Për atë arsye, marrëveshja në fjalë, e cila ka qenë në fuqi që nga viti 2006 me Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike ka bërë fjalë për atestim, ndërsa me ligjin që ka hyrë në fuqi vitin e kaluar. Ata kanë mund me kry. Cili do të qoftë emërtimi? Atestim, homologim individual, homologim, ata kanë mund me kry. Edhe nuk ka pas garë. Jo është dhënë subjektit cili e ka pas një monopol, ka thonë mund të vazhdosh ta bësh edhe këtë punë. Pse s'u bën një garë kush mund të ta krye homologimin individual që deri dikur ka qenë atestim,
kush prej kompanive, prej subjekteve të caktuara mundet me kry këtë punë. Kjo është bërë për një periudhë kalimtare, siç e thotë edhe udhëzimi administrativ në nenin 22 edhe në paragrafin më poshtëm, flet për një periudhë kalimtare për cilën brenda një viti duhet të plotësohen kushtet për ushtrimin e veprimtarisë së homologimit. Janë afër 300.000 euro në vit mesatare që fiton ka këtë fakultet. Që them, për shkak se ligji ka bërë një diferencim të tillë të atestit dhe të homologimit, pra e ka përfshirë edhe atestimin në homologim, Ministria e Infrastrukturës me hyrjen në fuqi të udhëzimit administrativ ka qenë e detyruar të ndërpres marrëveshjen me Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike për arsye se ka humbur objekti i asaj marrëveshje. Hulumtimi ynë tregon që për momentin i vetmi subjekti autorizuar për të kryer veprimtaritë të homologimit është Eurolab dhe asnjë kriter shtesë nuk u kërkua kur Ministria ndërpreu marrëdhëniet me Fakultetin Teknik. Pasi se siç e përmendëm më lart në letër thuhet se të gjitha këto përgjegjësi do të kryhen nga subjekti i autorizuar. E që s'do të ketë shkëputje të marrëveshjes nëpërmjet Fakultetit Teknik dhe Ministrisë, e thashtë edhe sekretari i Ministrisë së Infrastrukturës Nebi Shatri. Sekretari Shatri nuk i është përgjigjur pretendimeve të Fakultetit Teknik, se po punohet që kjo veprimtari t'i kalohet Eurolabit. Fakulteti Teknik dyshon që është të ju bërë rruga që këtë homologimin individual me marrë Eurolabi. A është të bu Ministria të i hapë që të rrugë për... Dyshemi aty në shtetë, nuk e mësë. Ministria nuk është të përgatit terrenin që t'jipet në procesi homologimi individual t'jipet Eurolabi. Si, do më spekulim, fakulteti unë e marrë si institucion shkencor i cili punon në unën profesionale dhe jo në spekulimi. Nëse ata fillojnë me spekulimi, është diçka tjetër. Nuk i dashur, tema ka qenë kjo edhe nuk po du mu hapë ma tepër sa i përket kësaj çështje. Nebi Shatri, që është pjesë e Ministrisë së Infrastrukturës që një kohë të gjatë deklarimit të pasurisë në Agjencinë kundër korrupsionit në vitin 2012, tregonte hapur që merrte pagë nga Eurolab. Ai deklarante se një pjesë të grupit të ekspertëve për vlerësimin e automjeteve. Në tërë këtë debat, Qendra për Homologim Eurolab nuk ka pranuar të flasë për emisionin tonë, duke mos u përgjigjur në emailat dhe kërkesat tona në telefon. Hulumtimi i Drejtësia në Kosovë zbulon se çështja e atestit është vetëm njëri nga zhvillimet për sa i përket procesit të homologimit. Ministria e Infrastrukturës së fundmi ka miratuar një udhëzim të ri administrativ për homologim. Draft udhëzimi i vitit të kaluar kishte marrë një mendim profesional të autoritetit kosovar të konkurrencës, ku ai numëronte disa nene të këtij draft udhëzimi, të cilat bien në ndesh me ligjin e mbrojtjes së konkurrencës. Autoriteti i kishte kërkuar Ministrisë së Infrastrukturës të bëheshin ndryshimet e duara, përfshirë hapjen e tregit dhe ofrimin e autorizimeve që 2 ose më shumë kompani të merreshin me homologimin e po ashtu kërkesën që çmimet të përcaktoheshin nga tregu e jo arbitrarisht nga vetë Ministria. Ne këtë mendim profesionale kemi dhënë konkretisht me datën 12/22/2017, kur draft udhëzimi administrativ ka qenë në shqyrtim e sipër. Dhe e kemi edhe ka pas reagime edhe nga mediat, ka pas reagime edhe nga shoqëria civile dhe ne me njëherë kemi trajtuar çështjen dhe e kemi dhënë një mendim profesional Ministrisë së Infrastrukturës që ky udhëzim administrativ në disa nene bie ndesh me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Ne fillimisht jemi bazuar në Kushtetutën e Republikës Kosovës në 119, ku e përcakton që ekonomia e vendit është ekonomia e tregut lirë me konkurrencë, dhe jemi bazuar në paragrafin 3 dhe jemi bazuar në ligjin për mbrojtjen e konkurrencës, ku Komisioni i Autoritetit në mbledhjen e mbathur, siç e po të thonë më herët, i ka dhënë këto rekomandime. Autoriteti Kosovar i Konkurrencës gjatë analizimit të draft udhëzimit administrativ vren se neni 3, paragrafi 2, neni 6, 7 dhe 20, paragrafi 2 dhe 3 bien ndesh me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës, konkretisht me nenin 2 të ligjit dhe nenin 4, paragrafi 1.1, 1.2 dhe 1.4. Njëkohësisht autoriteti i konkurrencës rekomandon Ministrinë e Infrastrukturës që ta rishikojë dhe ta bëjë plotësim ndryshimin e dispozitave të draft udhëzimit administrativ, veçanërisht nenet 3, 6, 7 dhe 20. Çfarë kuptojnë këto, do të thonë, leximi i ligjeve është okay, po më na i qartësu pak më shumë se cilat pjesë ligjeve i ka shkel, do të thonë, çka thonë ato nena, ato pika që do të thonë neni 2 ose neni 3 i këtij draft udhëzimi administrativ, tash kur e lexon edhe mendimin, thotë kështu: ky nen shpije në sjellje antikonkurruese sepse autoriteti homologues në këtë rast Ministria gjithherë është duke folur në numrin njëjës për mia dhon
të drejtën ose për me autorizu dikon për kryerjen e veprimtarisë të homologimit fol gjithmonë në numrin njëjës. Ne kemi konstatuar që do të thipet rasti ose mundësia me fol në numrin shumë, që me pas ma shumë konkurrent në këtë procedurë. Gjithashtu kemi konstatuar që mos thuhet subjekt i autorizuar, por subjektet e autorizuara. Nëse ligji për automjetet thot kështu, atëherë edhe udhëzimi duhet thot kështu. Duhet jetë i hapur për të gjitha subjektet e interesuara që dojnë me apliku ose me marrë të drejtën e kryerjes së veprimtarisë së homologimit. Po ashtu kemi thonë që neni 7 i këtij draft udhëzimi administrativ, ku i përcakton kushtet për secilën ndërmarrje, kemi thonë që a priori prejudikon se vetëm njëri nga subjektet afariste i plotëson kushtet për ofrimin e shërbimeve të homologimit. Kështu e kanë bërë këtë kriteret. Domethënë, gjithmonë kanë prejodiku për një kompani. Për një kompani që ne konsiderojmë që nuk është në rregull me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës, sepse do të jepet mundësia më shumë kompanive të konkurrojnë në këtë aspekt. Po ashtu kemi thonë që neni 7 të riformulohet sepse ka ambiguitet dhe i vendos ndërmarrje tjera në pozita të pafavorshme konkurruese. Edhe tjetra, neni 20 që është më e rënda, që kemi thonë, shpihen në sjellje antikonkurruese sepse autoriteti homologues është duke përcaktuar çmimin. Asnjë subjekt ndash qeveritar, ndash privat, sipas ligjit për mbrojtjen e konkurrencës, nuk ka të drejtë të përcaktojë çmimet. Çmimet i përcakton tregu i lirë, tregu ndërmjet konkurrentëve. Ata e përcaktojnë çmimin, domethënë. Dhe kemi konsideruar që kjo shkel paragrafi 1.1 të nenit 4 të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës. Çmimet përcaktohen nga tregu i lirë, por në raste specifike, autoritetet mund ta përcaktojnë vetëm çmimin më të lartë apo më të ulët të produktit apo shërbimeve specifike, duke mos i detyruar subjektet e autorizuara të kenë çmime unike. Po, nëse çështja është sensitive dhe çështja është rast unik, atëherë kemi rekomanduar ministrin caktojë vetëm çmimin e lartë, çmimin tavan, siç i thojmë me konkurrencë, por jo me thonë çmim fiks. Kjo ka qenë ideja. Edhe ka rekomanduar autoritetit që në parim, i kemi rekomanduar ministrisë në parim, tregu i lirë përcakton çmimin e shërbimit të homologimit, me që rasti karakterizohet si specifik, ministria vendos vetëm për çmimin tavan. Dhe kemi thonë të fshihet paragrafi 3 i nenit 20 të udhëzimit administrativ. Ministria udhëhequr nga Pal Lekaj nuk i ka përfillur rekomandimet e autoritetit kosovar të konkurrencës që janë thirrur ta zbatojnë ligjin e konkurrencës. Pra ministria i njëron mendimin profesional të një institucioni tjetër shtetëror, duke mos marrë parasysh asnjërin nga rekomandimet e saj dhe duke e futur në fuqi një rregullore me të njëjtat nene që bien ndesh me ligjin e konkurrencës dhe dëmtojnë tregun. Pal Lekaj ka vendosur të heshtë për këtë çështje. Zoti Lima, na e fal veç pak zoti Lima shumë shkurt. Zoti Lima mundesh më na fol pak lutem për udhëzimin administrativ për homologim të automjeteve, i cili është i kundërligjshëm sipas të autoritetit të konkurrencës. Zoti Lekaj. Na duhet një komentas më. Zoti Lekaj, a mundesh pak të sot më komentu vendimin e autoritetit kosovar të konkurrencës? Zoti Lekaj. Janë 4 nene cilat autoriteti i konkurrencës i ka përmendur në këtë mendim profesional. Asnjë nuk ka ndruar sipas tyre. A kanë bën gjitha me njerëz të shumës me kryesisht të gjitha, neni 3, neni 6, neni 7, ndërsa neni 20 është diçka tjetër për që do t'ja shpjegoj tash. Në nenin 3, 6, 7 bëhet fjalë për subjekt të autorizuar. Pra, udhëzimi administrativ flet për një subjekt i cili autorizohet nga Ministria e Infrastrukturës. Se a do të jenë subjekte apo subjekt, besoj se përgjigjja jipet në vazhdimsinë e tekstit të udhëzimit administrativ, dhe jo vetëm në ato nene, për arsye se ka disa nene tjera të cilat flasin, edhe neni 7 i udhëzimit administrativ ku parashihen para kushtet për autorizim të subjekteve të interesuara flet edhe për subjekte tjera. Prandaj, pse s'mundet me si keni rregulluar kështu po? A ka vështirë me ndru fjalën prej subjekt në subjekteve? Po kjo është e vetë kuptueshme, për arsye se gjithë nene tjera bëjnë fjalë për subjekte, edhe vetë udhëzimi administrativ lejon, i jep hapësirë për autorizimin e më shumë se një subjekti, dhe jo vetëm për subjektin e autorizuar. Prandaj, mendoj se
një gjë e tillë nuk ka të bëjë me dëmtim të konkurrencës apo me mos liberalizim të tregut, por është kryesisht një fjalë e cila është përdorur, siç e thash më herët, nga grupi punues i cili ka përdorur, e ka hartu udhëzimin administrativ dhe me siguri se në bazë të praktikave juridike që i ka marrë, e ka përdorur edhe fjalën subjekt dhe jo subjekte të autorizuara. Por kryesisht bëhet fjalë për subjekte të autorizuara. Për arsye se më shumë se një subjekt janë subjekte. Edhe nëse ka kërkesa për autorizim, atëherë do të bën më shumë subjekte të autorizuara. Dhe ky udhëzim administrativ jep hapësirë për një gjë të tillë dhe shumë nene flasin edhe për subjektet e autorizuara. Tash është vetëm një subjekt i autorizuar për homologim. Është Eurolabi, e cila e përfundon, domethënë, kontratën që e ka me Ministrinë e Infrastrukturës ose me ishme të PT në atë kohë, përfundon vitin e ardhshëm. Edhe po dyshohet që ky udhëzim administrativ po i hap rrugë që ti vazhdohet edhe për disa vite tjera kur të përfundon kontrata 2019 Eurolabit. Jo, nëse lexoni në 7 të këtij udhëzimi administrativ, e gjeni përgjigjen se për të autorizuar subjekte tjera, do thotë parashihet një studim i fizibilitetit, i cili do të përcaktojë në mënyrë të saktë nevojat për subjekte tjera, të cilat i plotësojnë kushtet në bazë të këtij udhëzimi administrativ. Prandaj, ne nuk besojmë se është bërë me një qëllim të caktuar që të jepet një subjekti të autorizuar, por ky udhëzim administrativ lën hapësirë për autorizim të më shumë subjekteve. Këtë kundërtën e thot mendimi profesional i autoritetit të konkurrencës, që po e lexoj. Thotë që me këtë nën të këtij, për në 7 po flasim, me këtë nën të këtij draft udhëzimi administrativ, a priori prejudikon se vetëm njëri nga subjektet afariste i plotëson kushtet për ofrimin e shërbimeve të homologimit. Si i tillë, shpihen në sjellje antikonkurruese përkatësisht bie ndesh me ligjin për mbrojtjen e konkurrencës. Nenin 4 çdo nenet e ligjit të konkurrencës. Subjekti i cili tani më e kryen veprimtarinë e homologimit ka qenë i autorizuar për një gjë të tillë, siç e thatë edhe ju në bazë të marrëveshjes, ndërsa në bazë të kushteve dhe të dispozitave kalimtare që janë në udhëzimin administrativ, edhe ky subjekt, sikurse edhe gjitha subjektet e tjera pretenduese, duhet që brenda një viti të plotësojnë gjitha kushtet që parashihen me këtë udhëzim administrativ. Prandaj, çdo subjekt do t'i nënshtrohet përmbushjes së kushteve që kërkohen në bazë të këtij udhëzimi administrativ. Edhe ideja ose në këtë udhëzim administrativ është përcaktuar ose kufizuar çmimi që e vendos Ministria e Infrastrukturës, edhe për këto ka kritika autoriteti i konkurrencës. Që them, nuk mund të lihet një tarif e papërcaktuar për një shërbim të cilën e kryen një subjekt i caktuar në bazë të autorizimeve publike. Ministria e Infrastrukturës është një autoritet, siç e thot udhëzimi administrativ, por edhe ligji për homologim. Dhe ne e autorizojmë një subjekt i cili plotëson, apo më shumë subjekte që i plotësojnë kushtet për kryen e kësaj veprimtarie. Nëse Ministria e Infrastrukturës nuk e përcakton me tarif çmimin, do të thotë në bazë të kostos, i cili duhet të mbuluohet, por edhe gjitha ato shpenzimeve tjera cilat mund të ketë një autoritet homologues, atëherë ne nuk do të kishim një shërbim të mirëfillt, por do të kishim një liberalizim të jashtëmaset të tregut, i cili do të shpijente edhe në dëmtim të tregut. Po ja marr për shembull, pse Ministria e Drejtësisë i ka të caktuara tarifat për notar, për përmbarues, për administrator falimentues. Edhe ata i caktojnë tarifat. Po mos ishte që ti caktojnë tarifat, atëherë asnjë mujt, autoriteti i konkurrencës thotë që në raste specifike, sikur këtë rast të homologimit që përmend jo te Ministria e Drejtësisë, autoriteti ose në këtë rast institucioni mundet me caktuar çmimin tavan që i thonë, domethënë çmimi më i madh i mundshëm ose çmimi më i vogël i mundshëm. Po ta caktoni çmimin caktuar sepse këto çmimi caktohet pe tregut lir. Po. Në këtë rast ka e njëjta gjë ka ndodhur edhe me qendrat për kontrollin teknik të automjeteve. Ministria e cakton tarifën, do të thotë çmimoren e shërbimeve që i ofrojnë ato qendra për arsye të mos dëmtimit të konkurrencës. Sepse nëse lihet një përqindje e tillë, siç e thoni ju, do thotë pragu më i lartë dhe pragu më i ulët, atëherë ai variacioni i cili do të krijojë aty do të dëmtonte konkurrencën për arsye se do të favorizonte një numër të caktuar të qendrave dhe një numër tjetër të volitshëm. Por kjo është shërbim.
Kjo nuk është biznes, kjo është shërbim i cili ofrohet nga subjektet cilat i plotësojnë kushtet me autorizim të një autoriteti publik siç është Ministria e Infrastrukturës. Jo përmend edhe shembullin e Ministrisë së Drejtësisë, edhe ata i caktojnë tarifat, për shembull për notar, për administrator falimentues apo për mbarues. Në njëjtë mënyrë edhe Ministria e Infrastrukturës ka të drejtë të caktojë tarifat për arsye të rregullimit të tregut në mesin e subjekteve afarisë të cilat e ushtrojnë veprimtarinë në këtë fushë. Tashti, sipas fakultetit janë 250.000 deri në 300.000 euro në vit që i ka marrë fakulteti prej atestimit që i ka përfunduar. Tash po i bën që ministria pa hap konkurs fare, ja ka dhënë kompaninë këtë rast Eurolabit 300.000 euro në vit, që ka mujt dikush tjetër me marrë nëse kisha aplikuar në një tender, nëse kisha hap gar ministria. Apo i bën kështu? Nuk po flasim për shifra këto, për arsye se nuk i di. Unë po ti tregoj shifra sipas fakultetit. Dhe po ju tregoj edhe një gjë. Ministria e Infrastrukturës e ka marrëveshjen që ne ka pasur me Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike kanë qenë të përcaktuara dhe obligimet e Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike ndaj Ministrisë së Infrastrukturës, të cilat ne nuk e dim sa janë përmbushur ajo. Ju e keni falendëruar në letrën e ministrit e falenderoj për bashkëpunim për të gjitha gjanat. Po, natyrisht. Nuk ja përmend asnjëherë këto detaje të tjera. Çdo marrëveshje e cila mbyllet në fund, atëherë shihen rezultatet e saj. Dhe a është përfilluar nga palët apo jo. Unë nuk e di sinqerisht rezultatin e një mbikëqyrje të marrëveshjes të tillë, po saktësisht se ministri ka falendëruar për arsye se është një bashkëpunim i cili ka ndodhur për 12 vite me radhë, nga viti 2006 dhe nuk ka pas asnjë vërejtje mes palëve dhe nuk do të kishte dhe ajo do të vazhdonte ajo marrëveshje po të mos ishte ligji i cili e ka shfuqizuar me një mënyrë apo e ka lënë pa objekt marrëveshjen që ka pas Ministria e Infrastrukturës me Fakultetin e Inxhinierisë Mekanike. Janë disa njerëz ose janë disa qytetarë të cilët kanë paguar për këto shërbime tek Fakulteti Teknik. Dhe tash nuk po mundën ato certifikata që i kanë marrë nuk po ju njihen. Ne kemi vizituar vetë atë çanel ku Fakulteti Teknik ka vepruar dhe kemi disa qytetarë që kanë qenë atëta prezant, të cilët janë me letra në dorë dhe s'dinë ku me shku me këto letra sepse s'po janë një qakus, po janë një ajs, po janë një kjo, ata janë qytetarë thjesht që nuk dinë të punojnë me udhëzime administrative, nuk dinë ndoshta edhe të kuptojnë mirë udhëzimet administrative. Çka ka më bëu me ata kanë pagu, ku janë parët e tyre? Po i kuptoj sakt. Mua më vjen keq sinqerisht për gjithë ata qytetarë të cilët kanë paguar për shërbime, por nuk i kanë marrë ato shërbime të cilat i kanë paguar dhe dokumentet të cilat janë lëshuar për ato shërbime nga në këtë rast nga Fakulteti i Inxhinierisë Mekanike nuk mund të pranohen nga institucionet tjera. Instituti GAP në vitin 2016 kishte publikuar një raport ku kishte shtjelluar monopolin në fushën e homologimit. Agron Demi, analist politikash në këtë institut, në një intervistë për emisionin ton, ka folur për punën e homologimit dhe monopolit të tregut për këtë fushë. Në vitin 2009, Ministria e Transportit e atëhershme, e cila pastaj u shujt Ministria e Infrastrukturës, pa një proces konkurrues, i ka dhënë një kontrat me ekskluzivitet 10 vjeçar kompanisë Eurolabi për me kry homologimin e automjeteve në Kosovë. Në vitin 2016 ne kemi nisë një hulumtim me pas se si ka ardhur deri te ajo, për shkak se nuk ka pas asnjëherë as kontratë publike, as nuk ka pas proces tenderues. Dhe neve na është dhënë vetëm zyre të ministrit me pa kontratën, dhe në atë kontratë nuk ka as logo të institucioneve. Edhe është shumë e shkurt, dikon 2 faqe gjysmë dhe thuhet që i garantohet një ekskluzivitet 10 vjeçar kompanisë Eurolabi. Dhe ne kemi kërkuar që kjo të prishet, për shkak se ka ekzistuar edhe një vendim i qeverisë Mustafa në vitin 2015, i cili obligon gjitha ministrit të identifikojnë dhe rishqyrtojnë monopolet e krijuara prej institucioneve publike. Po kjo nuk ka ndodhur. Dhe ne e kemi dërguar këtë rast edhe te Autoriteti Kosovar i Konkurrencës, edhe tek Prokuroria. Dhe Autoriteti Kosovar i Konkurrencës, kohën kur Ministria e Infrastrukturës ka qenë duke hartuar udhëzimin e ri administrativ për homologim, ka dhënë një opinion që na jep drejt edhe analizës tonë që kur është nënshkruar kontrata për homologim vitin 2009 ka qenë shkelje kushtetuese, ka qenë shkelje e ligjit për konkurrencën, ligjit për mbrojtjen e konsumatorëve, ligjit për automjetet. Dhe e njëjta ka kërkuar që udhëzimi administrativ i cili është duke u përgatitur për Ministrisë së Infrastrukturës të mos përmbajë nene të cilat e cenojnë konkurrencën në treg. Çka ka bëu Ministria e Infrastrukturës përkundër vërejtjeve tona, përkundër vërejtjeve të Autoritetit të Konkurrencës, e ka provu udhëzimin administrativ ashtu siç ka qenë draftin e parë, pa i marrë parasysh komentet. Dhe kjo është një shkelje e dytë kushtetuese, e cila po hap pastaj rrugë edhe për keqturime tjera, për shkak se Eurolabi aktualisht i ka 3 monopole. Monopolin për homologim të automjeteve, monopolin për kontroll të parë teknike, edhe kjo është shkelje e ligjit për drejtat e konsumatorëve, për shkak se konsumatori obligohet që kontrollin e parë teknike të automjeteve me bë
në një qendër caktuar, edhe monopoli i tretë është që Eurolabi kontrollon gjitha qendra tjera të automjeteve përmes vëzhgimit të kamerave ku këto i raportojnë Eurolabit. Tash sfundmi është shtu edhe një monopol tjetër, ai për kryerjen e atesteve. Agron, kontrata ose marrëveshja që se kemi pas një apo që pas një 5 minuta mes shtetit dhe Eurolabit do të përfundoj vitin e ardhshëm. Po që kjo udhëzimi administrativ i riu që sapo ka dalë ditët e fundit, a mendon që është një rrugë e re për me ja vazhdu prap kontratën e Eurolabit? Me prap një monopol? Ne kemi bërë krahasim me vendet rajonit dhe vendet e BE-s se si është rregulluar me homologimi. Në vendet e BE-s, nëse një veturë e re homologohet pas daljes prej prodhimit, ajo nuk ka nevojë pastaj të homologohet edhe në vendin e dytë apo tretë, varësisht se ku bartet ajo veturë. Njëjtë ekziston edhe në Shqipëri dhe në disa vende të rajonit. Këtu dhe ne çdo veturë duhet të homologohet. Dhe tash çka ka ndodhur që në vitin 2009 i është dhënë pa proces konkurrues kjo drejt një kompanie private. Ajo ka fituar përvojë tani gati 10 vjeçare. Dhe tash jo është hap rruga me udhëzimin e ri administrativ që prapa ajo ta merr ta kryejë të njëjtin shërbim, shkak se kriteret që janë vendosur në udhëzim administrativ i plotson vetëm kjo kompani. Madje nenin 7.4 që ne kemi kundërshtuar edhe opinioni i autoritetit konkurrencës se ka kundërshtuar. Kërkon që nëse do të futet një kompani e dytë në treg për homologimin e veturave, duhet të marrë pëlqimin e kompanisë aktuale. Çka nuk kupton se kjo nuk do ndodhë asnjëherë, për shkak se kompania aktuale nuk do jap atë pëlqim për me hyrë në treg edhe një kompani e dytë apo e tretë. Andaj çysh tani është hap rruga që edhe pas vitit 2019, kur s'ka dhënë kontrata 10 vjeçare, prapë njëjta kompani të merret me të njëjtën punë. Shikues të nderuar, kontrata e Eurolab me Ministrinë e Infrastrukturës përfundon në vitin e ardhshëm. Kjo kontratë ishte nënshkruar gjatë vitit 2009 ndërmjet Ministrisë së Transportit dhe Eurolabit, në kohën kur kjo ministri qeverisej nga Fatmir Limaj. Dilemat vazhdojnë nëse monopoli do vazhdoj edhe gjatë qeverisjes Haradinaj. Një gjë është e qartë, ajo çfarë autoriteti shtetëror për konkurrencë i ka rekomanduar qeverisë së Kosovës, ende nuk po zbatohet. Betejë tash do bartet në kontestimin kushtetues të aktit të ministrisë. Duhet të ketë koordinim mes institucioneve, sidomos institucioneve qeveritare dhe ato të pavarura. Në këtë rast, e themi që ligji është mbi udhëzimin administrativ. Pa marrë parasysh ata a kanë nënshkruar udhëzimin administrativ apo jo, nëse shkelet ose akoma veprojnë kështu, ne do të veprojmë sipas ligjit tonë. Ligji e mbizotron udhëzimin administrativ dhe kjo qëndron. Por për me largu këtë problematik, ne si autoritet jemi duke e shtruar bashkëpunimin edhe me avokatin e popullit, që mi po hapësirat ligjore çfarë të veprojmë për me stopu këtë udhëzim administrativ i cili bie në kundërshtim me ligjin e përmbrojtjes në konkurrencës. Mos gabofsha, është i vetmi institucion shtetëror, avokati i popullit që ka të drejtë ti atakoj udhëzimet në gjykatën kushtetuese. Edhe keni diskutuar me avokatin e popullit ose me zyrtarët e zyrës avokatit të popullit për këtë çështje? Ne jemi në diskutim me sipër se çfarë të veprojmë tani tutje, sidomos edhe me avokatin e popullit. Do të ka mundësi që të shkojnë në gjykatë kushtetuese kjo udhëzim administrativ. Këtë në varë çyshe përcakton avokati i popullit çësjen dhe procedurën, ai din më së miri, po ne jemi në diskutim. Shikues të nderuar, ishte ky një hulumtim për masat që duhen marrë që konsumatorët të ruhen në Republikën tonë. Në çdo rast, kur ju shihni dhe keni dilema se të drejtat tuaja si konsumator janë duke u shkelur në çmime, mallra të skaduara, mallra të prishura apo mallra të cilësisë së dobët, ju mund të na shkruani në kallzo.com ose të na lajmëroni në telefonin ton kujdestor. Ne kaq kishim për sonte. Unë tani po e lë me rubrikën Policia dhe deri të premten e ardhshme nga unë Krashnik Gashi. Mos e shkelni ligjin. Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë.
Tash jemi nisë me bo një kontroll të një shtëpie në komunën e Obiliqit. Kemi të bëjmë me një rast kanosje, ku të dyshuarin e kemi kërkuar disa herë, por deri më tani nuk është paraqit për intervistë, kështu që me urdhër të gjykatës themelore në Prishtinë, sot do bëjmë kontrollin dhe arrestimin e të dyshuarit. Policia! Mirë mëngjes. Ja është. Më më shpag, ku sa vjen vetë. Anë zvjen vetë shkollën më të shkollë. Kjo s'kem fletë, më bëjmë të ekstra përse. A shkaj? Ka është një... Unë kur dojnë ashtu unë kem fletë, si dojnë e kem shtu fletë. Sot me datën 8, nesë bashku me njësit për reagim të shpejtë të regionit Prishtines, e kemi zbatuar nesë, kemi por rrëthimin e shtëpisë dhe kontrolën. Fillimisht i dyshuari ka tentuar që të mshefet në një dollap të shtëpisë e tij, por kemi arritur ta lokalizojmë, ta ndalojmë të dyshuarin dhe tani jemi duke shoqëruar për në stacionin policor. Do të intervistohet dhe do të merren veprime shtesë me urdhër të prokurorit të shtetit.